sot, një ndër arsyet më të forta se pse fëmijët po shfaqin në sjellje të tilla, është sigurisht media sociale. Aksesi apo ekspozimi para kohë i fëmijëve ndaj materialeve seksuale, pornografike, të cilat ofrohen në mediat sociale, është një goditje shumë e fortë për zhvillimin e tyre. Pra një fëmijë në moshën 8 vjeçare apo 10 vjeçare nuk ka ende pjekurinë mjaftueshme për të dekoduar, për të përpunuar informacionin pornografik. Nuk ka as pjekurin emocionale, nuk ka as pjekuri kognitive, pra nuk arrin ta kuptoj, dhe për më tepër as pjekuri seksuale, fizike. Pra, të thuashëm nuk e kuptojnë, por thjesht imitojnë diçka të cilën e kanë parë, apo duan të bëjnë diçka të ngjashme, pa kuptuar pasojat apo veprimin e situatës. Të bëri përshtypje. Teoria e kopimit të sjelljes, pikërisht këtë, ne mësojmë sjelljen duke parë persona të tjerë që sillen. Dhe për më tepër, studimet tregojnë që një fëmijë moshës 6-7 vjeçare, të cilët i jepet një pamje seksuale, një lojë seksuale të rritur për ta parë, e koncepton si lojë. Në perceptimin e tij kjo është lojë dhe duhet ta kopjojë në këtë moshë të vogël. Ndërkohë, kjo nuk është e njëjta për një fëmijë 13 vjeç. Në 13 vjeç kemi një fëmijë i cili është në një fazë të plot, po hyn në adoleshencë, dhe ndërkohë tek ai ka filluar ndoshta edhe aktiviteti seksual i plot. Kështu që këtu kemi një dëm tjetër. Megjithëse kemi tre mosha, janë të treja faza të ndryshme në lidhje me pjekurinë e tyre emocionale, fizike dhe seksuale, dhe kanë, si rëdhoj, kanë ndikim të ndërsjellët shumë më negativ kash i njëri tjetrit. Po të ishin 2-8 vjeçar, do cilësohesh lojë. Po ndërkohë kemi një 13 vjeçar me një 8 vjeçar dhe ky quhet përdhunim. Po incizimi, përpara se të kalojmë edhe te psikologja, një koment të shkurtër, fakti që jo vetëm që është abuzuar, po është edhe incizuar, është filmuar një pamje tjetër dhe shpërndar tek të tjerët. Dhe këtu është akoma më e dëmshme fakti që fëmijët kopjojnë, për të fëmijët mësojnë duke kopjuar. Të gjithë ne mësojmë duke kopjuar. Shohim si se i bën dikush tjetër dhe ndjehemi më të afërt me atë që bëjmë ne. A mos e këto e ka bërë dikush tjetër, po e bëj dhon. Dhe njëta gjë është edhe me videon. Ata shohin që këto video shpërndahen, shohin që njerëzit që janë pak më të rritur kanë një fuqi, kanë një celular, filmojnë dhe shpërndajnë. Dhe këto po kopjojnë si sjellje. Pra bësh popullor. Po. Po bëhen trendi, po bëhen pjesë trendit, po bëhen, po japin vëmendjeve të tyre, pa marr sigurisht, pa marr përsipër fare, sepse nuk janë të aftë marrin përsipër përgjegjësitë. Dhe këtu pastaj kemi dëmin e shumë fishuar që një gjë në një aspekt ne themi jo po të mbyllet të rri aty, jo më mirë mos të mbyllet. Pra këtu na doli dhe duhet të shtohet vëmendja secilit prej nesh për të pasur fëmijën në monitorim konstant.